mirë se erdhët, jemi live me pajgjurëm këtu në Report TV, ku dua ta nisë me një live jo të mirë, mes ditën e sotme, pasi Servet Bokciu, dashumish, 19 vjeçari që u denoncua i humbur nga familjarë në studion e emisionit pajgjurëm, u gjendë pa shenja jete tek diga e liçenit të pas kuqanit. Si pas njoftimi zyrtar të policisë, mbi trupin e të ndjerit nuk ka pasur shenja dhune dhe dyshoje se është vetë mbytur. Familjarët, Xhexhaj, Daja, teksa apeluan për ndim. Nga studio e emisionit pajgjurëm, treguan se 19 vjeçari, një pytyre, Servet Bokciu, u larguan nga shtëpia, pikërisht në datën 6 tetor, ditë e premte, sapo kishte mbaruar shkollën. Ai doli nga porta e shtëpisë dhe nuk u kthye më. Dua të përcjell ngushëllimet e mia familjes Bokciu, e cila në këto momente është duke përcjell trupin drejt banesës së fundit në vendlindjen e tyre, pikërisht në Has. Trupi Servet Bokciu të dashumish u gjetë nga banorët e zonës mbi ujrat e liçenit mes ditën e djeshme. Sa po morën vesh lajmin, me njëherë unisëm në vëndin e ngjarjes ku takuam dhe familjarët dhe do ndjekim pikrisht të material. Data shon 12 tetor, ora 12, pak për disa minutash është bërë mundur nga policia nxjerrja një trupi të pajet. Dyshimet e para hidhen për 19 vjeçarin Servet Bokciu, i cili u shpalli humbur dhe u denoncua në studion e emisionit pajgjurëm. Humbëm ruan, hipa shatën ka tre topa policinë këto. E shkati ku i di unë ma, se që isha ka gjithë, po e ka qenë shkollë njësh, që më thonë, e dhe tjetë me dvetë, për gjithë këtë popullë të nëse kanë patu mejtë. Pa disa lunë në shumër dhe. Lunë me shumic, i shedi, po. Vëlla e në karak e 18 vjeç, po shishir kërru gjithë në një. Banorët me njëherë kanë telefonuar policinë dhe autoambulancën, ku momentalisht trupin 19 vjeçarit ndodhet në morgun e Tiranës. Nëse bashku, do të shkojmë pranë familjes për t'ju dhënë ngushëllimet të tyre. Gazetari pajgjurëm. Se kalu shëllimin të tre. Në emër të emisionit pajgjurëm dhe të gjithë njerëzve që dhanë ndihmën e tyre, i shprehim ngushëllimet për nipin tuaj. Si e morët lajmin, çfarë informata është ju dha? Njërës rast pari, faleminderit juve se televizionit në keni mundësuar që t'jemi pjesë atë emisionit që të bëjmë kërkimet për nipin tonë. Thjesht ishim në kërkim për të vëzhguar ca kamera këtu në kodrën e që është pas kuqanit, sepse aty ndodhet një liçesi, dihet. Dhe aty kishte marrë në telefon një qytetar që kalon te, kishte marrë policinë, një morë ka një njëri këtu që duket sikur është si policierit, kishte dalë sikur ujit. Por në atë moment ka qenë edhe dy gjagjallarët e ti aty. E kanë parë dhe diku nga ora 2 e kemi konfirmuar që është ai trupi pa jetë aty. Dhe kur kemi bërë në bazë të rrobave, detajeve që kemi dhënë, ishte pa jetë. Pastaj policia bëri policia ishte aty për punë minutash, nuk e di, sepse unë nuk kam qenë aty fakt. Por ka qenë për punë minutash aty. Është një lajm ndër më të vështirë që njëri jo mund ta projetojë, që të çojë diku një lajm në shtëpi për fëmijën e tij. Besoj e kuptojnë të gjithë se sa vështirë është, por nga që është dikush tjetër që vendos rregulla, atëherë ne s'kemi qatë bëjmë të bëjmë ata që është për detyrë të bëjmë. A i doli nga kjo port me uniformën e shkollës dhe nuk u këthyja më. Familja Bokciu ka hapur derën e shtëpis pasi sot është në ditë zie. Ne i shprejmë gushëllimes familjes Bokciu për këtë fund tragjik për nipin e tyre, Servet Bokciu.
E në fakt, prej ditës së hënë, ku familjarët e denoncuan humbjen në 19 vjeçarit në studion e emisionit pa gjurmë, ne nisëm kërkime dashumish, kemi qënë çdo mesditë në transmetim nga hëna, deri dije, kur morën vesh lajmin tragjik, mbritën shumë informacione, shumë qytetarë që na telefonuan, por informacione që nuk na çuan në asnjë vend, pasi dhe vet familjarët dyshojnë tashmë se 19 vjeçari, pasi kishte dalë nga shtëpia e tij, që ka qenë e premte, data 6 tetor, ka dalë nga shtëpia e tij dhe më pas është larguar drejt xhamis. Servet Bokçiu kishte mbaruar shkollën ditën e premte, 6 tetor. Ka ngrënë drekën në shtëpi, ka dal nga porta e shtëpis, duke mos njoftuar askënd, dhe rreth orës 15, ai është ngjitur në xhamin e pas kuqanit, pasi dëshmitarët kanë treguar se është parë, rreth orës 16, pikërisht tek xhamia e pas kuqanit. Nga xhamia, dyshohet se Iriu në mbrëmje ka arritur pikërisht tek liçeni i pas kuqanit, ku është 40 minuta larg banesës së tij. Dhe dyshohet se ngjarja ka ndodhur po mbrëmjen e datës 6 tetor, ditën që ai humbi. Jap mbushullim edhe një herë familjes nga studioja e emisionit pa gjurmë dhe në këtë moment do ndryshojmë temë të dashumish për të vazhduar me një tjetër histori. Një histori që na vjen nga Korça dhe në fakt konfliktet me vjerin ndajnë çiftin. Nënës i merre djali 4 vjeçar pasi gjykata vendos që kujdesarinë t'ia lërë babait. Historia e Artiola Dalipit nga Kamenica e Korçës do të vi mes ditën e sotme në studion e emisionit pa gjurmë pasi prej datës 4 qershor ajo nuk i ka dëgjuar zërin djalit të saj. Në një gjendje jo të mirë emocionale ka vendosur të sjellë në studio motrën e saj, Ksenia Dalipi, që është tezja e 4 vjeçarit, por unë dua të prezantoj fillimisht një video që nëna më ka nisur ku kërkon dimën e studios e emisionit pa gjurmë. E ndjekim. Përshëndetje dhe odetës, jam Artiola Bregu, ka dua të më kthehet kujdestarja e djalit tim të mitur. Jam shumë e shqetësuar për këtë problem. Dua të ftoj motrën e pikërisht Artiolës, Ksenia Dalipi, përshëndetje dhe mirë se erdhe në studion e emisionit pa gjurmë. Përshëndetje. Ka ardhë përfaqësosh motrën, po. Pasi nuk keni kontakte me nipin tuaj. Po. Ndërkohë që kam dhe një karike tjetër, është juristi Anexhi Beqiri, uluni, mund të uleni, Ksenia, Anexhi përshëndetje dhe mirë se erdhe. Falenderoj. Ndërkohë do prezantojmë të histori që nga vjen nga Korça dhe konfliktet brenda familjes. Janë vërtet emisione edhe të vështira për ne. Të hymë në një familje, të vendosim ne drejtësi dhe qetësi, më duke në njerë e pa drejt, por kur në natë strokasin, qajnë, humbi kontaktet me fëmijet e tyre, mendoj që gjukata nuk ka qenë drejt, që i ka hequr kujdestari nënës dhe ja ka lënë babajt, ajo ka zbuluar që babaj nuk e mba në kushtet mira djalin, dhe një teze që vjen ta përfaqësoj dhe të ngrejt zërin fort, edhe kundrejt asaj psikologe, sepse sot me sadik, Ksenia, psikologja të ka denoncuar me pretekstin që ti e ke kërcënuar. Po. Do marrë fesh të gjithë historinë e ditës së sotme, unë uroj që të ndiqemi nga ajo psikologe, unë do tentoj me ditën e sotme të telefonoj të gjithë emrat që do përmenden në këtë studio, por fillimisht edhe për teleshikuesin, ne do japim një material, një kronik që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Unë dua të më kthehet kujdestarja e djalit tim të mitur. Kjo është thirrja dëshpëruese e një nëne nga Korça, Artiola Dalipi. Gjatë divorcit me bashkëshortin e saj, Arman Bregu, kujdestaria ju caktua babait, pasi në raportet e psikologës, thuaj se Artiola nuk ofronte kushtet e mjaftueshme për rritjen e djalit të saj, 4 vjeçar. Një histori dashurie që përfundoi në dyert e gjykatës dhe me një plak në zemër për nënën e re. Edhe pse familjarët ishin kundra kësaj lidhje, dy të rinjtë asaj kohe vendosën të nisnin një jetë të re së bashku. E për rënit të fatit, dashuria pasionante mes tyre u zbe dhe lindën grindjet në çift. Kjo çoi në divorcin e të dy bashkëshortëve, kur fëmia ju caktua të qëndronte me të atin, pasi supozoi se ai ishte në kushte më të favorshme për të kujdesur për djalin. Motra e Artiolës, Ksenia, nuk u pajtua me këtë vendim, dhe ajo hedh akuzën ndaj psikologës se nuk ka qenë drejt me konkluzionet e nxjerra për kujdestarinë e djalit. Ajo është përpjekur disa herë të flasë me të, por kjo e fundit e ka paditur në polici për kërcënim.
Kur divorci u finalizua, nëna ja dërzoi djalin babait, po Armanti nuk ka zbatuar asnjë nga vendime që u caktua në gjykat. Si pas këti vendimi, nëna ka të drejt të atakoj djalin dhe të mbaj atë në periudat të caktuara kohore, por kjo nuk ka ndodhur. Artiola ka prej 5 muajsh që nuk e takon të birin dhe malli për të sa vjen e shtohet. Sot, ajo është në gjendje të rënduar, pasi i mungon aroma e djalit të saj. Historia e 27 vjeçares nga Korça dashumiq, Artiola Dalipi, e cila ka humbur kujdestarinë e djalit të saj dhe ka kërkuar ndihmën e studios së emisionit pa gjurmë, por është motra Ksenia Dalipi, se thash dhe pak më parë një gjendje jo të mirë emocionale, nuk e përballonte dot transmetimin, u vendos që të ishte ti në studio dhe jo motra. Çfarë ka ndodhur realisht? Realisht, domethënë, ka pasur një konflikt. Cu motra ka qenë, do me thënë, dhunoshe nga viri. Dhe një dit e kam gjetur shkonja dhe gjeta e ja kështë e prirë kemën këtu me motor, nuk e di, këshin shkuar nga arat. Dhe e gjeta në gjendje jo të mirë, do me thënë, edhe mirë dhe vërtit nga viri? Nga viri, po. Pra, viri, po më tërgohë, dhunon të motrën tuaj, po. Ku me shari i ka prirë kemën? Po, po, i ka prirë kemën këtu dhe... Nuk, po e conin akoma në spitali, thoshin mirje, je shumë mirë, nuk ke nevojë. Ndërkohë e kam marrë, kam çuar në spital. Jo, por në momentin që ti e zbulove këtë gjë, nuk denoncove në polici? Po, denoncova në polici në Korçë dhe më thanë që ne nuk meremi me këto punë. Jo, si nuk meret policia me këto punë? Po, dhe në momentin nuk... që dhunohet një 27 vjeçari, i pritet këmba me sharr, si nuk meret policia me këto punë? I kam thënë, domethënë ka vajtur disa herë dhe nuk më është dhënë një zgjidhje asnjëherë në polici. Çfarë ndodhi më pas? Në momentin që ti motën e gjetën atë gjendje? E gjetën atë gjendje, domethënë nuk ma linë të ta çonja në spital sepse dyshonin që kishte lidhje me burrin tim. Nuk e ditur që aji e konsideron të si motër se punati edhe nuk ma linë të aconin në spital. Bashkëshorti motrës dyshon dhe se motra juaj mund të kishte një lidhje intime me bashkëshortin tuaj? Po, me bashkëshortin tim. Dhe pas kësaj e kam marrë e kam quar, do me thëmë të tëra ilacet e kam marrë dhe kur kam vajtë pasaj të njës me njënde me kempë, do me thëmë që ja këshin qepur, për shikonja për bënd të punë, për isoqin që nuk është arsyeshme të rishti se punët kush do t'i bëjë. Dhe vazhdonin po e fyenin, po e shanin, po e... Dhe nuk duroni dhe të më. Motra kishtë rejtosh në atë familje? Po, kishtë rejtosh. Sa ko kishte që ishte martuar motra juaj motra... dhe në qëfar zone të Korçës? Në Dvoran. Në Dvoran të Korçës? Po, në cilë dhe... familje? Në Reshatos Malaj, Bregu. Bregu, në familjen Bregu. Bregu, Bregu po. Kishte edhe njërë të lutem numrin e viteve? 5 vite. 5 vite. Ju kur mësuat dhe kur e zbuluat që motra juaj kishtë trajtoj dhe dhunoj në atë familje? Unë, po zvaj se një 4 muaj këshu më vonë e zbulova që nuk, ajo nuk tragon të vetë se ishte shumë mbyllur, vetë më fuqe në një dhomë, më qante. Djali po ashtu i vinte kej se e mirë një në njërë dhe nuk më... Nuk ma linin as djalin të atakoja, sepse ajo thoshte që Artiola ka lidhje me burrin tënd, më thoshte mua dhe ti më sajde me në të shtëpi. Kjo është e rëndë? Është shumë e rëndë dhe për këte u vendosa largosh atë disa kohë, që nuk e shinja, nuk e mirë një dot në telefon, të interesosha për gjendjen e saj. Po, pasa... motra, qëfar ju thoshte? Sepse vjeri burri akuzonin për tradhti dhe po. Me kunatin. Po, që është akoma më e rëndë. Po, ty të kanë dëbuar nga shtëpia, të ka thënë mosajde më këtu? Po, mosajde, po, mosajde më... Po, vetë motra si reagoj? Motra nuk e linin, se në, si linin as telefon, se i thoshin, në qofë se ti do të amarësh familjarët e tua, motrën ose nenën ose papin, unë do të të vrasi, i thoshte viri edhe buri. Nuk t'i lejoj të komunikosh fare me ata. Zani Gji, së është e rëndë. Do të thonë, konflikti që ka nisur është që nusja e shtëpisë, pra nëna e djalit, është akuzuar nga bashorti dhe nga vjeri që kishte një lidhje me burrin e motrës. Dhe motra ku ka shkuar të kujdeset për motrën e saj në momenti që e ka gjetur këmbën e prerë, e ka ndëbuar dhe motrën nga shtëpia, mos hajde më, sepse burri jot gacmon nusën e shtëpisë, dhe më thënë dhe kështu ka nisur konfliktet në atë familje. Pa, qëfar është më interesante, me qëfar po lecoj është... Sepse dhe... kishte dokumentin në dorë, që ka vendosur gjukata? Në vendimin e gjukatës, gjyqtari çështjes i referohet edhe raportit psikologjik,
dhe një nga dobësitë e nanës është sjellja e saj morale dhe kushtet e vështira dhe mungesa e kujdesit nga nona për fëmijën. E para nuk e di se nëse psikologja ka qenë indikuar pikërisht nga këto muhabete që kanë dalë. Po s'munde ti tani të japësh një përcaktim se si është ajo lloj marrëdhënie, sepse dhe kur vjen puna në gjykatë, shumëherë mund të ketë xhelozira, po e kanë të vështirë që të vërtetosh që ka një histori që gjoja cënon moralin e asaj familjes. Pra, psikologja e ka bërë këtë gjë dhe gjyqtari në vlerësimin raportin psikologjik dhe në vendimin përfundimtar të gjykatës, thuhet pikërisht që gjykata ja lë porritje dhe edukim babai dhe jep kujdestarin babait pikërisht se nëna nuk ka treguar kujdes dhe për vetë sjellit e saj morale. Mua më duket pak e çuditshme, është absurde. Se si mundet tani gjykata i beson kësaj psikologe? Po jo, edhe nëse për këtë vlerësim moral. Jo, Zujanit, po edhe nëse është e vërtetë që nëna mund të ndahet për shkak të tradhtisë. Edhe nëse është e vërtetë. Nuk hiqet kujdestaria nënës? Edhe nëse është e vërtetë, po? Nuk mundet ti të ndikosh as si psikologe dhe as ti si gjykat, po? Të ndikosh nga thashë theme, po të ndikosh dhe në qofë se ka një të vërtetë në këtë mes, që t'ja heqësh të drejtën për të arritur dhe edukuar fëmijën e vetë. Ligji e përcakton kur ti ke të drejtën që t'ja heqësh kujdestarinë nënës. Ose është dhe drejta tjetër që gjykata nuk merr thjesht po? Raportin psikologjik për ta ditur të gjithë. Sepse gjithë prindrit kur divorcohen dhe janë në mes të fëmijët, gjithë merr akull më të madh dhe bëjnë kujdes, ndonjëherë dhe në mënyrë korruptive, që të blejnë psikologët, sepse nga raporti psikologjik do të varet shumë se gjykata kujt do t'ia lë kujdeserin, babait apo nënës. Në fakt, kjo përshtypje kjo është kam edhe unë realisht, po, që nga vlerësimi i psikologës vendoset realisht të fati i fëmijëve kush do marrë kujdestarin. Nuk mund të vendosi një psikologe fatin e fëmijës dhe të drejtën legjitime që ta jep kodi i familjes se me këtë duhet të rri fëmia dhe si do të jetë raporti i të dy prindërve në detyrën e tyre që kanë mbas zgjidhjes martesës në prindërimin ndaj fëmijëve. Gjykata ka në dispozicion, ka një psikolog, ka prova, ka verifikimet e veta, ka interesin që ajo në përmjet shkresave të ndryshme, kërkesave të ndryshme mund të bëjë institucioneve të rëndësishme që mbi qyrin, do më thonë jetën në komunitet, nëse ka prokurorin, kërkon nëse është dënuar, nëse është me rrezikshmëri shoqërore, ka informacione të caktuara, nëse ka, si thuash, është implikuar në ndonjë krim që komprometon dhe fëmijën, nëse është varur nga droga dhe është problematike për rritjen e fëmijës. Pra gjykata nuk është thjesht firmos raportin psikologjik. Jo. Një nga elementet e rëndësishëm është raporti psikologjik. Se natyrisht duhet i verifikosh mirë se si është gjendja psikologjike e fëmijës, cili është raporti me prindrit, cili është raporti midis dy prindëve në lidhje me fëmijën. Pra janë njëse, po ka dhe prova të tjera. Dhe këmë tuaj, këmë vendim gjukate, nuk është i drejt? Po, unë se kuptoj qëfar, sepse me qëfar thuet, e vetëm e meta, themelore që është këtu, theksuar nga gjykata, është që ajo nuk kujdeset shumë për fëmijën. Qose s'kujdeset shumë, mund të ketë patur arsye, do kujdeset më shumë vitin që vjen. Por, unë nuk e di se si vazhdon kjo histori. Nëse ka të drejtë të takoj mamaja, fëmijën apo jo, sepse këtu janë të përcaktuara dhe ditët kur e takon, edhe sa kohë duhet të rrijë fëmia dhe mamën e vet e tëra. Edhe detyrimi ushqimor, prandaj edhe ajo është një. Por i ka vendosur të gjitha gjykata. Ndërkohë do ta pyesim tezën për t'na i treguar të gjitha. Në momentin që ndodhi dhe gjykata e mori vendimin, djali deri në atë moment jetonte me nënën. Po me nënën, po. Erdhi babai e mori më pas? Jo, motra i ka thënë se do ta mbaj sot dhe do ta sjell nesër unë, domethënë që se kshu ja caktovi te gjyqtari që i tha nesër duhet t'ia çosh ti, i tha. Dhe motra juaj u tregua korrekte, po, zbatoi shumë korrekte vendimin e gjykatës, po djalin dhe tani sipas ligjit. Por djali si reagoi kur u nda nga nëna? Po, ai thoshte që unë nuk dua të vete me babin, thoshte se ajo e rrinte mamin në kokë, thoshte. Djali e tregon vetë ngjarjen, dhe pse është 4 vjeç, është shumë i zgjuar dhe e tregon
Pra djali ka qenë i pranishëm edhe kur është shtuar dhunën ndaj nënës. Por psikologja këto në vlerësim kur e ka pyetur fëmijën, nuk i ka shkruar. Ka bërë me faj vetë maman që nuk është sjell mirë. Po nuk thotë që si nuk është sjell mirë. Dhe në të njëjtën kohë ka bërë. Po. Dhe në të njëjtën kohë, në të njëjtin arsyetim pak më vonë thonë që djali ka marrëdhënie, ka afeksion për të dy prindrit. Që është normale. Po pra, domethënë bien kontradiktë. Qose nëna nuk kujdeset mirë, atëherë djali do hezitonte që të shkonte me nënën. Jo se bëhet pyetja direkte, po do shprehte që s'ka pëlqyer. Ana është psikologe, ka format për të ka format për ta verifikuar, por një rresh më poshtë thotë, por fëmia ka afeksion për të dy prindrit. Që bie në kontradikt çfarë ka shprehur në fjalinë më lart. Ndërkohë, e dashur Ksenia, motra po më tregon një ditë më pas që gjykata mori vendimin, e mori djalin dhe e çoi tek ish bashkëshorti. Nga i moment? Nga i moment nuk e kemi, do me thënë, kemi folur vetëm 10 ditë në telefon që na i kanë nxjerrë, dhe nuk kemi mundësi as të atakojme dhe as të flasim me, si, për shembull, si ti dhe që jam, si nene që është ajo. Por nëna, si pas vendimit të gjukatës, si ka një ditë përcaktuar që do të akoj djalin, nuk ka shkuar dhe të trokasi në atë derë dhe të kërkoj djalin, si që ja qoj djalin, të shkoj dhe ta marri. I ka thënë në telefon që unë duat të marrë djalin, do me thënë të qoj në mami, në motran, jo, mosaj dhe i ka thënë se unë do të alej një në muaj, të vishë ta marrë është një muaj të gjizë, do me thënë. Tani nuk e di, kjo vendos ligjet vetës se nuk e di. Nuk e kuptoj, do me thënë që dhe ajo e ka, po në vërtet, po edhe neve se e kemi rritur e kupton. Pa, jo është nëna dhe normalisht, pasa i mungon më shumë nga të gjithë djali saj. Edhe ka vajtur shumë dhe... Por, çfarë ka ndodhur me steje dhe kësaj psikologeje? Në momentin që ti... Jo të sqerim pak, po, po, vetë një, një sekund. Si pas vendimit të gjukatës, Artiola ka të drejtë atakoj dhe të mbaj fëmijën, gjatë periudës kohore si vijon, fundjavën e parë, të dytë, të tretë të çdo muaji, prej orës 16 të ditës së premte deri në orën 11 të ditës së diel. Ditën e mërkurë të javës së dytë dhe të katërt të çdo muaji, gjatë intervalit kohor nga ora 15 deri në orën 18. Gjatë pushimeve verore nga 1 gushti deri në 30 gusht çdo viti dhe gjatë pushimeve dimërore nga data 1 janar deri në 7 janar të çdo viti. Domethënë, këto fundjava e parë, e dytë, e tretë, e mërkurë atje, janë realizuar këto takime? Asnjëherë, asnjëherë. Pra, i ka thënë Zojanexhi, i ka thënë ish bashorti që do vish ta marrësh njëherë në muaj dhe mbaje një muaj të plot. Ndërkohë që ai nuk e ka zbatuar vendimin e gjykatës. Po Artiola atëherë pse rrin? Duhet shkoj më njëherë ke përmbarosit e thoj, urdhëro, hajde tani, ndihmo, ekzekuto këtë vendim, shko më realizo takimin me fëmijën. E keni bërë, keni shkuar? Jo, nuk ka shkuar se ai ka thënë që unë do ta sjell. Po nuk vendos ai. Edhe kam shkuar domethënë për ta takuar në kopshi, si teze që jam, se po thoj se normale si çdo teze, si çdo. A dyshim, ai është nipi juaj, e qartë, e kuptoj. Dhe po, kam mall dhe nuk u më kanë futur sepse ti nuk lejohesh sepse je teze aty, duhet të jetë nëna, tha. Kush nuk të ka lejuar? Nuk më ka lejuar drejtori, domethënë. Drejtori kopshtit. Po i kopshtit. As për ta takuar. As për ta takuar. As për ta takuar. Ti je teze. Sepse ti nuk të takon, të takosh sepse nuk e din çfarë mund të bësh. Lejohet të takoj nipin e saj. Po çfarë logjike është kjo? Po ja kështu ndodh realisht. Po jo, po çfarë logjike është kjo? Ai drejtori është me arsim të lartë. Domethënë si e merr vesh që është tezja, se mund të çosh një certifikat familjare që vërteton që je tezja. Atëherë në pushimin e madh, pse s'mund të rrij kjo 10 minuta ta takoj nipin? Çfarë është kjo logjike? Çfarë shteti? Ne jemi në shkolla policore hitleriane. Domethënë është normale tezja takon nipin. Këto gjëra absurditete, këto ekstremizma, edhe në gjëra të vogla, edhe në jetën reale i nxisin njerëzit që dhunën ta kenë pjesë të jetës, pjesë të shpirtit. Kështu që ky drejtori me arsim të lartë nuk ka si e bën këtë veprim. Çfarë logjike është kjo? Çfarë sensi jete është kjo që ose lejoj tezën takoj nipin? Vetëm nënës i lejohet, ka thënë drejtori. Ndërkohë, e dashur Ksenia, do më kujtosh dhe të më thuash më sakt emrin e psikologes. Mariela Costa. Çfarë problemi ke pasur ti me këtë psikologe? Unë do me thënë, kur kemi patur të ndarat e babit, dhe kemi qenë lokal me njerëzit edhe i ka thënë në motrës që duhet të sjellësh urgjentisht të djalin, duke ditur që një ditë më parë ja çovi motra, e kërkonte vazhdimisht. Dhe po i thoja motrës që kjo nuk më duket e logjikshme
që djalin ta marr për ditë, se mund ta marr 3 herë, për shembull, në seancë. 2 herë, 3 herë, nuk po duket e logjikshme, i thash unë. Mund ta zemi, thash unë, ti themi me fjalë të mira që si do varjoj kjo punë, se mos më bësh ndonjë gjë që djalin ta heqësh nga mua. Nuk pranove motra, se tha, nuk është në një liqë, s'ka dalë në një liqë që ta marrë baba i tha djalin. Tha dhe e ci me rrugën e drejtë, do me thënë që... Jo, okay, liqë ekziston, se... gjukata vendos kujdestarin, që odhë babaj dhe nënës, dhe në këtë rast, ta se ka besuar që do t'i ishe i kujdestaria. Po, nuk e ka besuar. Por, i kanëve me njerë babaj, të pikrisht, Armand Bregut, i cili është duke në ndjeku në të momente, zonja Nexhi, ku në ndjek live dhe ka telefonuar, do a telefonoj unë, pas pak, zotin Armand, i cili të regojnë që gjithçka që pëthuhet në këtë studio, nuk është e vërtet. Unë do ta marr në telefon, padyshim do të dëgjojmë dhe edhe palën, ndërkohë kemi edhe vendimin e gjykatës dhe nëna pretendon që nuk e ka takuar djalin e saj prej datës 4 qershor. Të dashur miq, pikërisht është Artiola Dalipi, 27 vjeçaria nga Korça, që pas divorcit gjykata e Korçës vendosi që kujdestarit ia lër babait, pikërisht Armand Bregut, por ky i fundit sipas nënës e pengon ta takoj të birin e saj. Ne do të kalojmë reklama, rikthehemi në pjesën e dytë sepse Armandi është duke na ndjekur dhe unë do telefonoj. Jemi rikthyer në studio në dashur miq, jemi në këtë pjesë të dytë ku po flasim për konfliktet brenda familjes dhe jemi në familjen pikërisht Dalipi në zonën e Korçës. Është Ksenja me mua në studio e cila porofen historinë e familjes së saj se si motra e saj ka humbur kujdestarinë të birit 4 vjeçar dhe prej datës 4 qershor ajo nuk e ka takuar, por gjithçka konflikti në familje Ksenja po më tregoje sepse njerëzit e burrit të motrës dyshoni se motra juaj e kishte tradhtuar burrin dhe konkretisht me bashkëshortin tuaj. Bashkëshortin tim, po. Por dua të bëj një pyetje. Në momentin që ata të dëbuan nga shtëpia se bashkëshorti juaj gacmon nusën e shtëpisë, ju nuk reaguat fare? Jo, unë i thash që ai nuk është se ka ndonjë lidhje se unë e njoh shumë mirë, jo sepse është burri tim, po që edhe kanë një, unë, ajo thotë, unë e kam në vend të motrës thotë dhe i vinte shumë keq për ato që i ndoste dhe e mbronte në çdo kohë. Dhe këtyre ju dukeshe sikur e ka dashnore, e ngacmon, edhe në gjykatë këshin thënë që e gjeta në një dhomë me kunatin, me burin e motrës. Po ju nuk jetoni në ditin fshat? Jo, nuk e, unë jetoja në Korçë dhe vija e shikoja motrën, do me thënë kur në gjitësha e shikoja. Dhe i kemi gjetur... Për ato pak momente që shkonit ju, po, ndodhin këto histori po, që ata... Po, ndodhin këto histori dhe kur ik nja unë, ja ashtu motrës që ti nuk e të drejti bësh kafe ati, nuk do t'a shikosh me sy, nuk do t'i thuash asë një lafë, edhe të të pësh do ullësh kokën, do ikësh, nuk do bësh asë një loj veprimi, thoshin. Sepse ajo të nga smon, madi ka them viri që e kam gjetur në një dhomë, nusen me kunatin në mënyrë që jo të përshtatshme, që kjo nuk ka të bëj fare, nuk ka lidhje, jo se është motra ime, po që edhe nuk e imaginoj do të është vërtet shumë e rëndë për mua, gjithashtu dhe për atë se një gjë që se ka bërë... Mirë, sepse vjeri pas ka qenë ai që pas ka zbuluar të tradhti, që ka akuzuar motrën tuaj, po vetë burri i motrës çfarë thoshte? Burri thoshte, po babi ka të drejtë, thoshte. Po pse e mbante nusën në shtëpi ai, kur e dyshonte këtë gjë dhe e kishte zbuluar? Unë nuk e... Motra juaj pse rrinte në atë familje, kur dhunoi, akuzoi për tradhti dhe flasim tradhti me kunatin, që është bëhet akoma më e rëndë, me burrin e motrës. Do të thonë, pse e mbante ai për grua motrën tuaj dhe pse motra juaj qëndronte në atë shtëpi? Qëndronte sepse ti nuk do ikësh, i thoshte se nëse ti ikni, thoshte unë nuk të lej, do të thënë do të vi kamenic, do të marr me zorë ose do të mbraj ose. Ka logjikë zonja Nexhi. Edhe të mbaj femra, të kesh trajtohet, të akuzohet të për gjithçka dhe pastaj ti nuk do ikësh nga kjo shtëpi, nuk shkel. Po përfundimisht ai ka bërë padim për zgjidhje martese. Po, edhe si mbriti kjo gjë, domethënë kush e kërkoi divorcin i pari? Ka një të vërtetë, ju keni të drejtë, domethënë keni mendimin tuaj për këtë lloj historie. Po pse u trillua? Pse doli kjo histori në pa? Dhe pastaj pse një ditë caktuar pikërisht burri, domethënë motrës tuaj, bën kërkesë pati për zgjidhje martese. Në vend që të ishte motra juaj, e cila ishte cënuar në dijitet, po, njëkohësisht
Si shtoni juve, kish pësuar dhe du nga bashkëshorti, në vënd të bënd të kjo kërkes pa din për zhjithë e martese, është pikërisht aji pasaj që dhe jebë duart, në kuptimi që aji e kërkon zhjithë e martesës. Mund në i thuash pak më këshu, më sinqerisht, që si është kjo e vërtet? Kjo konflikt ka ndodur më pas, do me thënë, kur ka ndëruar jetë, do me thënë babaj, ne nuk kemi qenë asnjë në shtëpi dhe e kemi marrë vesh dhe motra ka qenë, më ka thënë që këshu babi është dërguar në spital. Ndërkohë nuk e linin të vinte, do me thënë që ta shikonte, sepse ti nuk do i pësh në makinë, thoshte me atë person, thoshte me kunatin të në thoshte. Që duke ditur që ajo e konsideron të si motre dhe nuk u kishte në një lidhje, kush e di se çfarë me te dhe për këtë nuk e linin, do me thënë të vinte. Nuk e linin motrën të vizidon të babaj në spital, cili ishte një gjendje të rëndë shëndetësore. Ishte shumë në gjendje të rëndë. Dhe çfarë ndodhi? Dhe më pas i thot mami që me qupë thot, si e ke alin, thot, sepse edhe këshu nuk shkohet, thot, ajo rin të imbyllu në vetë vete, sepse e këta i ben një presion që mos folëm, mos shko, sepse ti vete me motrën këtu, të shpje motra këtu, më trason mua, do me thënë nuk e linin. Por asgjë, por në momentin që nuk e lanë të shkonde të babaj në spital, qëfar ndodhi? Motra u largua nga shtëpia? Jo, motra do me thënë vazhdoj, e po nuk më lej, tha dori, tha do duroj, tha se kam fëmijë në mes, tha dhe nuk më vjen mirë ta lej, tha. Ndërkohë që babaj në dërgojnë në Tirana, dhe babi deshtet me la me goj që deshtet kërkon të motrën, do me thënë. Po, vazhën e ti. Dhe i thim që Artjola duhet të vishë, se babi po të kërkon ty. Më thot që po, do nisem, thot, dhe do të të sejmë unë për pak, thot. Ndërkohë që bashkëshorti i kështë të thënë ti s'ke kuvesh, se ke djallën dhe nuk ke kuvesh, nuk ke kuvesh, të. Ajo tani po ka për të vdekur, le të vdekur, si kështë të thënë, dhe duke ditur që qenë në momentet e fundit dhe nuk mund të imaginoj vërtet. E kuptoj, e kuptoj qartë, po. Shumë keqë, dhe pas kësaj vazhdovim të rinte, si thone, e bërë një suqor, një veshur dhe për hirtës djalit. Dhe kur bëjmë për shëmbu këto, që bëjmë të shtatat, bëjmë këto, si që kemi në zakon. Po, zakonet? Vin edhe, thotu që unë do iki, thotu, ne i kemi zakonet të rinë dhe në 20 ditë, dhe me thënë si që nëjnë ta unë, të rinë të edhe ajo. Dhe thotu, unë nuk rridot, thotu se virën, thotu se kam, thotu, vira i kështë shkua Gjermani. Nuk e kam, thotu dhe do të tërojmë se djali nuk më mba njëri, djali nuk jalinin të mbanin, të mbanin në shpia tonë, sepse ju e sëmur një djalin, thështë. Po mirë, unë po e kuptoj, pra ajo është detyruar t'i përgjigjet bashkëshortit të saj qëfar i ka kërkuar aji. Aji se lindje të shkonde në spital të babaj, edhe kure përsollë në banesën e fundit, nuk e la të rinjte gjatë me nënën, me motrat normalisht, por qëfar ndodhi, pse aji shkoj dhe në fund t'i tha do shkoj në gjukat kërkoj divorcin? Po, ajo i tha, duke ditur mami po i thoshte që merrni një shtëpi më vete, jetoni sepse keni një djalë, nuk na vjen mirë që të ndajni, të kemi konflikte, merrni një shtëpi dhe largohuni, nuk ju dua as në mua të rini, as atje, sepse ajo po i vjen konflikti nga viri dhe kjo është e palogjikshme që nusja të ketë kontakt me virin. Me virin po, po me virin është tepër konflikt, tepër e rëndë që edhe madje edhe viri i rinte i flinte atje, ja do me thënë në krevat. Në gjitur, do me thënë, në ishte në një dhomë. Vjeri fide në një dhomë me nusën dhe me djalin. I thoshte i biri që do flesh se ndoruash nusën time se mos më shkoj, mos më trathoj. Dhe pas kësaj, edhe pas kësaj nuk mundi të duron të edon të me dhe i thoshte. Ka përmish është darë motra jote nësë është këshu. Të vi vjeri të të flej në dhomë dhe t'i thoi djali, babaj, të hajde fli me mua se nuk e ruaj do të nusën të arruash ti. Të gjithë kemi, do me thënë, virë, po nuk s'na ka lidur puna të ndodhemi në këtë sa të flejon me virin. Dhe në fund motra iku që ta kuptojmë qartë dhe a i shkoj pasaj më pasu drituar gjukatës kërkoj divorcin? Po, motra iku dhe e ka marë unë bashkë me bashkëshortin sepse doli në rrugë dhe ka dalë fshevrazi se nuk e linin. Pra, motra ka dalë fshevrazi nga shpia, ti ke shkuar dhe e ke marë? Unë kam shkuar dhe e kam marë dhe a i më pasi është drituar gjukatës dhe ka kërkuar divorcin? Dhe është drituar gjukatës dhe... Ndërko, do më lioni të shkoj pranë telefoni sepse pikërish ish bashkëshorti Armand Bregu është duke në ndjeko në këto momente dhe do të reagoj të flasi sepse pretendon që gjithë shka që pëthuet në këto studio nuk është e vërtet. Ndërko që Armand, unë po të telefonoj vetëm u përgjigjë në telefon. A i ka marrë disa herë në regji dhe kërkon të futet në këtë transmitim live.
Ne po e telefonojmë për dëgjuar dhe zërin e ti. Po bie Zilia dhe regjia do më ndihmoj. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Flas me Armand Bregun. Po. Armandi, duke na ndjekur besoj. Po, po, lajt jam. Atëherë na tregoni, çfarë ka ndodhur? Çfarë nuk dëgjuan në këtë studio dhe akuzat ishin goxha të rënda? Të rënda janë shumë të rënda, apo që janë asnjë e vërtetë, e janë akuzat. Për shkak të gjendjes emocionale, atëherë dua ta sqaroj unë këtë pjesë, sepse jam takuar unë me ish bashkëshorten tuaj, gjendja e saj emocionale nuk e përballonte dot transmetimin dhe është vendosur sot para së në program, kemi diskutuar që të hyjë motra ta përfaqësoj. Motra s'ka punë të drejtë, s'ka të drejtë fare të dalë e jema. E më thot që s'ka ardhë, djali më datë një korike ka marrë, jo me një 4 qeshorë, do një. O mirë, pak rëndësi ka edhe në një korik, pra prej datës një korik nëna nuk e ka takuar më djali. Le të vi nëna, se kam nëluar unë. Po ti ke thënë që unë nuk e le ta takoj, do t'ja lej një në muaj. Biles të kam rënë në telefon dhe nuk ma ke hapur telefonin. Tani si që ke ti e kam edhe unë, të lute. Dëgjo. Po, Armand. Ti zonje, po ati s'ke punë fare. Dëgjon. Armand, të dëgjojmë qartë. Po, ajo zonja s'ka punë fare. Po jo, ajo është tezja, pa dyshim që ju jeni babaj dhe jeni më, prindrit janë më kryesorët normalisht, por ajo është tezja dhe nuk mund ta thuash të fjalën transmetim që ajo nuk ka punë fare me atë fëmijë. Sepse është tezja. Zonja Odeta. Po, Armand. Më përpara të kam marrë unë në ca kohë në telefon. Armand, po, të lutem, është shumë e rëndë ajo që u tha në studio. Për çfarë erdhi divorci mes teje dhe bashkëshortes? Pse ju drejtove gjykatës dhe kërkove divorcin? Mes neje? Po. Se unë i ka në punë punë e pulari në Korçën, në Arna, shë përke. Po. E, unë i ka në punë ajo i ku zonja. Pse më priste mua kur kishte konflikte me prindrit, me virin? Pse, iku sepse tatë kishte konsumuar alkohol dhe nuk mund të rinte në një dhomë me motër me të tatë, në rregull. Se që konsumonte, se që konsumonte ju tatë ka alkohol, i matë nuk konsumonte me zonjë në ruaj. O, nuk asë të duhet të tynë me ti matë, lera atje ku ashtë, s'ka asë të duhet, nuk po përzjeju, i matë nuk të bërë jasë gjë tynë. Armand, ndërkoj që ishkun ata juaj të rëgoj në studi që divorci erdi për shkak të konflikteve nga baba juaj, i cili flinte në një dhomë me ju. Jo, dhe të vërtejt. Kjo është, këti nuk ja bëndot përsi për zonja Odeta. Nuk është e vërtejt, nuk është e vërtejt, zonja Odeta. Ma më duket anormale që vjeri të flinë në dhomë me qiftin. Po me kunatin, soj e kja akuzuar me kunatin, soj që vete me kunatin? Kush? Me kunatin, po, ajo e sot me kunatin është. E shikon, edhe sot me kunatin, që buri im ndodhe në Tiranë sot. E kupton? Edhe nuk ka qenë në lidhje kur me... Armand, tani unë dua të tërgoj me sinqertë, e bëj të gjdo herë në program me gjdo histori. Unë nuk kam asnjë lidhje personale me gjdo persona që më vinë në këtë studio dhe ndaj jam transparente dhe besoj që më besoni 100% në këtë pjesë. Ti dhe teleshikusit, sot në Tiranë, ish grua jote, e ka shoqëruar motra dhe kanë ardhur pikërisht në studio. Për shkak të gjendjes emocionale, ish grua juaj e kishte pamundur të futesh në studio dhe unë nuk kam pranuar që ajo të hyjë në studio me atë gjendje. Po. Tani ti po thuaj në këtë momente që ajo është me kunatin, ndërkohë që ajo është në ambientet e Reports TV. Nuk e di, unë atë e di, zonjë. Jo, po ti e the. Ti na i the këtë gjë. Gënjeshtrat po i nxjerr vetë. Unë e thash ajo ka ikur çdo vend në Greqi, ku do me kunatin. Është pak e rëndë, ju e keni akuzuar se ajo të ka tradhtuar dhe të ka tradhtuar pikërisht me kunatin e saj, me burrin e motrës. Po. Po ju keni fakte që akuzoni nënën e djalit? Në Greqi, po, me atë. Në iku në Greqi me te, përse iku? Si ka iku në Greqi? Në Greqi iku me... Në rrasë të parë njërë ajo nuk ka pashaportë, se këj nuk po ja jep mitet personale. Kartë identiteti dhe pashaportë, nuk po ja jep zotria. Si ka kaluar zonja Odeta nga mali? Jo, po tani që është divorcuar, është dhe sa që kudoj. Armand, kur ka qenë e martuar me ty,
Ti ke arritur të zbulosh ke fakte që të ka trathuar me kunatin, se shumë e rënd kjo që kjo akuzë që jetë për nënën e djalit tënd, të lutem. Po më. Çfarë fakte ke? Unë vinja, unë i në punë, kishte njeri. Ky kunatë, ç'ne me këtë me kunatën në shtëpi. Më fal, ishim të dy, zonja Odeta. Ishim të dy, unë vinja e shikoj një motër. Kanë qenë vetë të dy personat. Shikoj si më ndalonin do me thënë të vinja tek motra dhe tek nipi. E kupton gjendjen që më ndalon. Por sepse këtu është, të lutem. Po. I dashur Armand. Po. Do të jemi pak të kujdesshëm ato fjalë që nxirim nga goja. Po. Se në radhë të parë, grua, nënën që pa akuzon, është nëna e djalit tënd. Ndërkohë, po përçajmë dhe një familje tjetër, që është motra ish kunata jote, e cila sapo është fejuar dhe ti deklaron nga kjo studio që ish grua juaj ka shkuar me burrin e motrës. Dhe fakt të thuash, të lutem, që i pash të dy në shtëpi, kjo nuk do të thot asgjë. Siç vjen motra që viziton motrën, pa dyshim që mbrapa ka dhe bashkëshortin. Nuk ka pasur bashkëshortin. To nuk janë fakte për të dyshuar që ajo të ka trathuar. Po. Dëgjoj një sekondë Odeta. Po këto fakte i ke ti apo babai juaj? Ja, le ti përmbaje të gjykatës zonjë nderuar. Elvita marr djalin sa e të doj. Unë i kam thënë nuk e kam ndaluar djalin. Po mua nuk pse ma ka ndaluar? Pse ma ka ndaluar? Pse nuk ma hap telefonin ma kur duke ditur djali ka thënë që unë dua nenën, dua tezën. Mi birë tezës dhe nenës në telefon. Kë telefon të hap të zdoj që... Dhe ky nuk u ka mundur të më kontaktoj mua dhe unë i kam telefonuar gjithë ato herë dhe nuk ma ka hapur. Po, zonja Nexhi. Kemi këtu edhe juristen, zonja Nexhi, le ta dëgjojmë pak të lutem. Po. E para njëherë. Dëgjoj zonja Odeta, një sekondë. Po. Unë nuk ka shu atë të ajo zonja aty që e të aty më ka kërstënuar, mua të më këndar nga bashkëshortin pa mua. Po, është e rëndë se unë vuta në një përçarje, në burrejt. Unë i tash policit, unë nuk dua me kërstënime dhe me ato, nuk dua me, të më ka kërstënuar ajo mua. Po, mos i quaj kërstënime, a këto janë konflikte për çfarë ke nxirë ti nga goja, normalisht nuk ka thash pak më parë. Po akuzon dhe po ofendon rënd nënën e djalit tënd, mos harro, ajo është nëna e djalit tënd dhe ndërkohë po përçan dhe një familje tjetër. Nuk e poshtur. Thjesht fakti se ti ke parë gruan që ka qenë në një dhomë në kuzhinë ku ka qenë dhe kunati. Po. Po nuk mund të quhet tradhti kjo. Dëgjoj. Po. Le të vi sot e prej ne të prej. A di sot ta marri? Kjo është përgjigje, le të ta marri sot. S'më shëndon ndonjë. Dëgjoj. Po, të dëgjoj, të dëgjoj shumë mirë. Të bëj detyrimet e djalit? Po. Të bëj detyrimet e djalit sa i takon, Elvita Maru nuk e ndaloj. Pa tjetër, gjukata ka vendosur që ka dhe një detyrim në namujor, detyrimin ushqimor për të paguar. Po, jo që, më falë, Odeta, jo që ditën që kur është hapur gjyqi, se deri ditën që ka është hapur gjyqi e kemi patur neve. Po, nuk e di unë. Jo që atë ditë dhe. Ja, e përcakton është fare thjesht se kur fillon data që nëna do pagoj detyrimin dhe nuk besoj që ky është problemi kryesor. Por ndërkohë ti Armand, s'është ky problemi kryesor. 29 qershor është bërë zgjidhja e martesës. 29 qershor, zgjidhja e martesës. Atëherë Armand, ti je i gatshëm që sot nëna të shkojë ta marrë djalin? Po të vi ta marr djalin. Bëj detyrimin e djalit, të vi ta marr, nuk e kam ndaluar unë. Ama nëna vetëm. Po, nëna nëse ka një problem ti, nëna. Do më thonë, si pas vendimit gjykatës, nëna do të marri fëmijën dhe do të mbaj 3 herë në javë, do më thonë, javën e parë, javën e dytë, e të tretë, natyrisht si pas këti vendimit që ka gjykata. Për gjese ligjore, do më thonë, për djalin, është edhe nëna. Që merë kujdestarin babaj, nuk do thotë që nëna nuk ka asnjë detyrim ligjor dhe nuk ka përgjese ligjore, nuk ka, si thua, është drejta për të mbajtur, për të dalë me të, për të kontribuar për shkollimin, edukimin, argëtimin. Natyrisht që kur fëmija vjen tek nëna e vet, ti ke të drejtë se nuk të ka hequr njëri të drejtë ty të takosh, të bisedosh me të, të shëtisësh me të e tjerë. Unë tani kam merak se mos ndoshta ka një konflikt, kështu që është mirë që mama motra juaj nëpërmjet përmbarimit të kërkoj të ekzekutohet ky vendim. Mos të shkoj në mënyrë që të mos shkoj vetëm, të mos krijohet ndonjë konflikt i mundshëm. Kam dhe një gjë tjetër që shumë herë më e rëndësishme. Po, zonja Nexhi. Mënyra se si ky zotëria foli tani këtu në telefon dhe deklaroi publikisht për kunatën, do të thënë për
burrin e motrës së gruas, po. Ma më duket ofendimi më i madh që është bërë asaj gruaje, mamas djalit të tij. Ai djal do ket atë mama tër jetën. Lodhu sa të duash ti. Mund ta mbash nën fre. Mund ta mbash nën kontroll deri në 18 vjeç. Djalit nuk ja mohon të drejtën kurrë në botë që ta kërkojë nënën e vet, ta takojë nënën e vet, ta dojë nënën e vet sepse ajo është nëna biologjike. Qofse ti djalit ton i edukon urrëtitje ndaj nënës, do i bësh dëmi më të madh atij fëmije, do ta stresosh, do ta rënosh shpirtërisht, do ta gjymtosh shpirtërisht, mendërisht, edhe pasojë do t'i vuash edhe ti që je babai atij fëmije. Këtë mbaje vesh në vesh që po ta them sot. E dytë, ti akuzon publikisht gruan. Në këtë rast, ajo ka të drejtën me pashligjore. Ashtu si motra e saj, të të hedhin në gjyq për shpifje. Ti po duash, shko në gjyq pasaj dhe provoj, ka traftuar apo jo. Se motra mund të shkoj tek motra, mund do marri dhe burin e vetë, dhe shumë e turpshme, që dyshimi juaj, edhe kur ka qenë prezent, shkon deri në kufit që mund të ketë marrëdhënie jashtë martesore. Në qoftë se ti dyshon, burri nderuar, shko në gjykat, ndaje gruan, nuk është për ty, po mos e cëno aq shumë në dinjitet që ti japësh të drejtën vetes. Dhe një kontingjent i njerëzish, burrash si ty, që kur e shikojnë që s'ju ec mirë marrëdhënia, ai akuzojnë për tradhti. Lëri këto gjëra. Nuk shkojnë më se je baba i një djali. Dhe djali jot një ditë do rrite, do ta shikoj këtë video në YouTube. Edhe do të bëj përgjegjës që nënën e ke injollosur kaj shumë, që tezën e ke injollosur kaj shumë, edhe që ti mund t'jesh shkaktari i prishjes familjes edhe të kësaj teze që është sot prezent dhe ka ardhur për nipin e saj. Mendoj gjërat mirë, mos mendo vetëm veten tënde. Se vetëm mos bëhet me ligjë diçka, ta dish se ndëshkimi do ta kesh shumë të madh dhe ndoshta nga vetë djali jot edhe nga Perëndia e lartë, Zoti i lartë në qiell. Gjërat të tilla janë shumë absurde. S'ke si e bën publike ti një akuzë kur s'ke as fakt dhe të kishe një fakt. Shko zgjidhën më ligjore, bëj divorcin, po jo ta publikosh që ta rënosh atë grua, se është mamaja e djalit tuaj, 100 herë më shumë s'ke arsye. Dëgjoj, zonjë. Po, ha, çfarë të dëgjoj? Dëgjoj. Unë djalin s'e kam ndaluar asnjëherë. Djalin vita marr ta takoj sa herë. Po se ndalon dot ti dhe të duash të ndalosh. Jo, nuk e ndalon. Ka përmbarim që vjen ta merr me polici. Çfarë si pronari i djalit ti? Fëmijët nuk vinë në jetë edhe të bëhemi ne pronar të tyre. Jo. Fëmijët i sjellim në jetë për të patur të gjithë drejtat. Dëgjoj zonjë, unë nuk e kam ndaluar djalin. Me policinë të vinë. Ajo s'ka ardhur vetë. Po fol me policinë e zonës, me kësht duash. Jo, me policinë e përmbarimit vjen. Por ndërkohë vjen me policinë e përmbarimit. Ndërkohë nëna dhe teza pretendon të kundërtën, që në momentin që ti ke marr djalin, që nëna e ka zbatuar vendimin e gjykatës, në momentin që gjykata vendosi që kujdestaria të kaloi ty, nëna një ditë më pas ta ka sjell djalin në shtëpi. Nga ai moment e ka takuar nëna më djalin? Le të vitë takoi. Po si mendon ti, pse sot kanë ardhur në studion e emisionit pa gjurmë? Unë nuk besoj që ajo nën nuk e ka kërkuar të birin dhe erdhi këtu të bëjë një emision. Dëgjoj, unë djalit, jam se kam dërguar fotot e djalit me doj. Vetëm 10 ditë pretendon nëna që ka folur, momenti që ta ka dërzuar djali dhe më pas ti nuk i jep përgjigjen në telefon. Ajo, jam marrë një vetëm një në muaj me zonjën. Dëgjon? Po, ju dëgjoj. Vetëm një në muaj të merre jema në telefon. Me gjitha të unë i ka telefonat asaj i kare një jema. Një muaj, thot, nëna me në telefon dhe... I kemi rënë gjitha të erë zonja Odita, dhe ky ka bërë dhe një shpifje tjetër, do me thënë, në ka shpenë në prokurori, mami që e kam të sëmurë dhe... Për çfarë? Për... Më kam 5 milion borë që i varrosa burrin, thot. Do me thënë që ka varrosur babajnë ti. Një shpifje tjetër. Një shpifje tjetër. Që mua më ka rënë, po do thëjmë... Sinqerisht, bia mi koko dhe nuk kam halë të Armand, Armand. Mi ka vidhur barqortja në atë që e mori. Armand, por edhe nëse ti ke dhënë këto para, për pikrisht për ish vjerin tënd, nuk është momenti të kujtohen. Asë studiu televizive... Unë pëjtë, dhe që o dojnë, ajde në fshatë kamen, isë dhe të voran, që ka ndajrë unë për atë kur di që a i zotria.
Po shumë mirë, shumë mirë. Ish vjerë juaj ka qenë. Në qoftë se e ke bër shumë mirë, absolutisht nuk ka bër asgjë sepse biles mami ka patur 2000 euro në shtëpi. Po kërcësi ka, mos kujtojmë tani lekët e Vavinit se e kam lënë. Ai është i ndjer tashmë. Po që mua më kujtohen këto dhe akoma duke ditur kur i mat po bën gati vitin dhe po më kujtohen këto që spoiler rata sa të le mua që Jo. Armand, okay, ti publikisht e deklarove që nëna të vit atakoi kur të doi djalin. Të vit atakoi vetëm ti të marrë në shpinë vet do ta mbaj disa. Patjetër, sipas vendimit gjykatës, nëna ka drejt ta marrë ta mbaj në shpinë e saj. Po. Dakord, do jetë nëna nesër nëpërmjet zyrës përmbarimore në qytetin e Korçës që të vi dhe të marrë djalin. Le të vi, dash me përparim, dash me policë, unë ja jap djalin. Që në orë që mund t'ja qoshë. Gjerë që qari të akorë. Mund t'ja qoshë edhe në shpia. Mund t'a bëjë edhe veprimi që t'ja qoshë në shpi. Si shta soli ajo në shtëpi. Ku t'ja qoshë në shpi? Në kështë shpi t'ja qoshë në shpi? Po, din t'i ku në i vënd. Mund të flisë në telefon si njërës të qytetruar, të lini një vënd takim dhe t'ja përsh djalin. Nuk ka asgjë të keqe. Mund të flisë në telefon, sepse juve gjithjetën a i fëmi do t'ju lidhi. Njerëz të qytetëruar, të kulturuar. Dëgjoj. Kur sa shua jo, djali ka qenë në gjumë. Po djali nuk flet 24 orë gjumë, të lutem tani. Po. Tani janë justifikime që nuk kanë kuptim, Armand. Jo, nuk janë justifikime, janë të vërteta. Armand. Gjithsesi, unë uroj që nesër ti të reflektosh. Besoj që reflektove që pas ditën e sotme në studion e emisionit pa gjurmë, nëna do vi, do takoj djalin. Dhe mos haro, gjithë jetën, ty pikërisht me ish bashorten, tënde do të lidhi pikërisht ai djalë. Po. Kështu që gjeni gjuhën e përbashkët, të flisni dhe të prindëroni të dy përritjen e tij. Nëse i do të mirën djalit, vepro kështu. Ti përmbaj gjykatës, unë nuk dua më shumë gjë tjetër, vetëm ti përmbaj gjykatës. Dakord, atë po kërkojmë, atë po kërkojmë nga kjo studio. Të falenderoj që reagove dhe na more. Faleminderit. Mirë, po shkojmë drejt fundit dhe më erdhi mirë përpos gjithçka e kjo histori kaq e rëndë, akuza kaq të rënda, realisht më vjen keq, si për ju, për motrën tuaj, për çdo emër që u përmend këtu, por është i gatshëm zonja Nexhi. Tha jam i gatshëm të vi që nesër e deklaroj publikisht, kështu që motra juaj nëpërmjet zyrës përmarrimore jo të shkoj vetëm, tha zonja Nexhi, u adha si këshill, të shkoj dhe të marri djalin për të zbatuar vendimin e gjykatës. Domethënë sot e thotë se ju nuk e njihni, e kupton? Sot e thotë nesër s'ka qenë ajo që është sot. Por është një zyrë, është një zyrë përmarrimore e cila do ekzekutoj atë vendim gjykate. Mirë, të falenderoj që të pata në studio dhe uroj që emisioni i sotëm t'ju ketë shërbyer për takimin me djalin, pasi pjesa tjetër ishte goxha e rëndë. Zonja Nexhi, të falenderoj që të pata në studio. Faleminderit edhe juve. Mirë dashumish, kemi ardhur në fund edhe për këtë të premte. Bashkë takohemi të hënën tjetër live ora 16 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.